për t'ju përgjigjur djalit që e ka mbajtur në krah kur ka qenë i vogël. U maha mendja që nëse të ka ecur, të ka ecur se të ka mbajtur në krah. Po të kisha këtë fuqi magjike, kush e di se do kishte ndodhur. Megjithatë, faleminderit që shkon mendja se mund të jetë kështu. Po unë nuk e besoj.